Vesh se kemi premiera filmash në program, her pas here kemi dhe premiera këngësh. One of the Girls titulloi kënga që sapo dëgjuam, që vjen nga The Weeknd, Jenny dhe Lily Rose Depp, dhe në fakt është një prej këngëve të një seriali i cili është në qendrën e vëmendjes momentalisht, i titulluar The Idol. Edhe sa do e thoja ndoshta ndonjëherë, këto premierat na vijnë pak më para se episodi, sepse episodi 4 ende nuk ka dalë. Ndërkohë kënga ka vetëm 8 orë që është publikuar dhe pritet edhe seria e 4. Në fakt The Idol unë e kam dëgjuar dhe kam lexuar pak për të në rrjet. Di që dy episodet e para u dha në festivalin e Kanës. Ajo që më bëri përshtypje ishte se kishte shumë komente negative dhe kritika negative. Edea i ka parë 3 episodet e para, unë se kam nisur ende, me thënë të drejtë. I kam parë të 3 episodet sepse ndonjëherë është ekziston ajo shpreha që nuk ka publicitet dhe nuk ka reklam të keqe. Dhe faktikisht unë nisa thjesht për shkak se kudo lexoja komente specifikisht për performancën e The Weeknd, gjë që ndodh shpesh kur një këngëtar mundohet të futet pak lehtësisht në atë fushën e kinematografisë, qoftë edhe roli i tij është një rol antipatik, antagonisti i cili nuk preferohet shumë, dhe në rrjet e kudo The Weeknd është gjykuar në një nivel që njerëzit po kërkojnë që gjithë sezoni të mbyllet dhe mos të ketë më një sezon tjetër, madje thonë mos bëni edhe një episod tjetër, ta lëmë këtu te treshi, thonë se jeni mirë, por unë ndryshe nga shumica më ka pëlqyer shumë. Nuk ka qenë kjo e vetmja arsye pse unë kam nisur për shkak paragjykimeve, është nga producentët e Euphoria's, të cilët kanë bërë një punë fantastike, historia është shumë e bukur. Interpretimi i Lily Rose Depp është fantastik, pa çka se ndonjëherë kur je një fëmijë nepotizmi do gjykohesh më së shumti në krahasim me të tjerë të cilët vijnë nga një familje jo aq e famshme sa Lily Rose Depp, por mua më ka surprizuar shumë aktrimi i saj. Pa, se normalisht kur ti e shikon fillimisht thua, "Okay, kjo është një vajzë shumë simpatike." Dhe pjesa e familjes ja ka shtruar atë rrugën ndoshta për ta pasur pak më të lehtë, por që në skenën e parë të episodit të parë të sezonit të parë, ti shikon se si ajo është e aftë të kalojë në 5 a 6 emocione të ndryshme në time spanin, pra në kohën e 3 sekondave, gjë që është mahnitse dhe tregon shumë aftësi. Edhe unë fakt me një herë më shkon në mendja tek një teori konspirative që mbase gjithë ky publicitet ndoshta deri diku negativ mbi review-t dhe kritikat mund t'i shërbej shumë pozitivisht serialit. Ka 6 seri në total, vetëm 3 janë publikuar. Seria e 4 publikohet më datë 25, pra i bie pas 2 ditësh. Dhe ende nuk kanë një informacion nëse do të ketë një rinovim apo diçka, dhe kam përshtypjen që pasi të publikohen të 6 seri do të ketë, po themi, edhe një opinion më të qartë mbi serialin, se mbase gjatë rrugës edhe ata që e kanë parë me dyshim mund të ndryshojnë mendje. Që mos ju duket dëgjuesve tan sikur po flasim për diçka në ajër, t'ja u themi edhe pak se për çfarë flet The Idol. The Idol ndjek historinë e një vajze e cila është një pop star, ka qenë një pop star që kur ka qenë 11 vjeç dhe le të themi gjithë jetën e saj ja ka dedikuar kësaj jete. Dhe normalisht pas një pop stari që është bërë famshme në një moshë të vogël, fshihet dhe një skuadër shumë e madhe me njerëz, me një staf, po themi ajo mund të ketë diku tek 7-8 veta, të cilët kontrollojnë dhe publikojnë çdo lëvizje të saj dhe menaxhojnë gjithë jetën e saj deri tek aspektet personale dhe intime. Por normalisht kur je një fëmijë, ajo ka pasur edhe një histori të trisht familjare që unë zua ta zbuloj, por kur je një fëmijë i cili ka qenë gjithkohon në vëmendjen e televizionit dhe mediave, ndodh që nuk arrin të kuptosh mirë se kujt duhet i besosh dhe kujt nuk duhet i besosh, dhe ajo i beson pikërisht The Weeknd, i cili është titulluar një lloj lider kulti në këtë film. Po, një kult lider do thoja unë, pasi është një person i cili rekruton artistë të ndryshëm dhe i mundohet që ti menaxhoj dhe normalisht përfitoj prej tyre. Po, një guru i vetë shpallur, se duhet ta thonim këtë. Edhe duket shumë interesante dhe mua në fakt, duke qenë se ka pasur gjithë këtë debat, më bën që ta shikoj edhe kam përshtypjen që na bën të kuptojmë edhe se çfarë ndodh me jetën e popstarëve në botë. Okej, okay, e mbyllim këtu sepse duhet ta thonim këtë se ishte shumë interesante dhe shumë aktuale, dhe kthehemi sërish për të folur më pas për filmat e përzgjedhur nga unë dhe Edea, si performancat më të mira të Jake Gyllenhaal. Rikthehemi në program dhe tani do të kemi një listë me filmat më të mirë të aktorit Jake Gyllenhaal. Në fakt tek sapo diskutonim me Edean, zbuluam që shumë filma të tij kishim parë. Tani janë preferencat
tona, po themi, se mund të ketë sigurisht edhe më të mira se sa nga këto që kemi përzgjedhur ne, ama neve na kanë pëlqyer shumë këto performanca të tij në këto filma, që do ta nisim me të parin që e ka përzgjedhur Edea. Dhe po flasim pikërisht për filmin Prisoners, është një nga filmat më të mirë të gjitha kohërave dhe na përball me pyetjen çfarë do të bënim për të mbrojtur fëmijët tan. Në këtë film luan Jake Gyllenhaal, i cili është një detektiv, dhe le të themi investohet aq shumë në humbjen e dy vajzave Ana dhe Joy, të cilat rrëmbehen në një mënyrë të frikshme në momentin e vetëm që nuk janë në supervizimin e prindërve të tyre dhe na bën normalisht ta pyesim veten, hea, duhet ta lëm dhe fëmijën tonë të shkojë 2 minuta qoftë edhe poshtë pallatit për të bler diçka, mbasi shikon Prisoners bëhesh një person paranojak në një nivel tjetër dhe fundi normalisht ka një plot twist, ka një ndryshim në fund të skenave që ju do të ngelni pa fjalë dhe unë sugjeroj Unë do t'a vijoj me The Night Crawler apo Çakali, nëse mund t'a përkthejmë në Shqip. Bëhet fjalë për një hajdut të vogël të rëndomt, i cili, duke ecur një ditë të bukur në një rrugë, shikon një aksident dhe shkrep një foto, dhe këtë foto e dërgon tek një agjenci lajmesh apo tek një gazetë, le ta themi më saktë, dhe kupton që fotoja e tij në fakt blihej dhe madje me një çmim shumë të mirë. Dhe këtu fillon e mendon se çfarë mund të bëjë për të fituar para. Dhe fillon, po themi, bëhet një lloj reporteri, por aq i dhën bëhet pas kësaj gjëje, por edhe pas parasë, saqë fillon edhe ndërhyn në skenat e krimit. Ai vetë krijon vetë. Vetë krijon vetë. Për shembull, një rast, ai shkon edhe gjen një viktim, si pasojë një konflikti familjar dhe shkon dhe lëviz viktimën madje përpara se të vinte policia sepse ky ishte në gjueti të këtyre ngjarjeve, që ta poziciononte aq bukur në mënyrë që fotoja të shitej më shumë pa dyshime dhe ta bënda atë skenën tipike të krimit me shumë gjakë me gjëra. Dhe kjo psikopati nëse mund të quajmë kështu shkon shumë thellë, sa që nuk dua ta zbuloj se çfarë ndodh në fund, por është shumë shumë interesant dhe unë fakt këtu kam filluar t'i shikoj me radhë më pas filmat e Jake Gyllenhaal, duke u nisur nga Night Crawler. Çfarë do bënin njerëzit për pak famë dhe çfarë do bënin njerëzit për pak më shumë para? Me këtë pyetje na përball. Edhe një gjë të fundit, Night Crawler flet pak edhe për këtë gazetarinë moderne dhe se çfarë bëhet për klikime duke bërë tituj të jashtëzakonshëm, të cilët ndonjëherë edhe nuk kanë fare lidhje me lajmin. Mirë, një tjetër film që unë e dashuroj është Nocturnal Animals. Besoj të gjithë kemi pasur një ish toksik dhe Nocturnal Animals flet pikërisht për ato lidhje toksike të cilat, edhe pse ndoshta nuk je më me personin, lëjnë ca gjurmë të pashërueshme. Flet për një kuratore galerie luajtur nga Amy Adams, të cilës i vjen libri më i fundit i ishit të saj, por edhe pse libri flet për një grup kriminalësh të cilët rrëmbejnë një familje dhe torturojnë, në fund të filmit ajo kupton se kjo historia e kësaj familjes që po torturohet është pikërisht mënyra se si ajo e ka bërë ishin e saj të ndihet gjatë lidhjes së tyre. Okej, interesant. Mendoj të gjithë duam që dikush të shkruajë një libër për ne, po nuk besoj se duam na portretizojnë në këtë lloj mënyre. Sepse do kishte shumë linja dhe shumë anë. Ndërkohë unë vijoj me atë botën time të errët, sepse filmi tjetër që kam përzgjedhur është Zodiac, bëhet fjalë për një karikaturist në profesion, por fillon edhe bëhet një lloj hetuesi për të gjetur në fakt se kush fshihet prapa Zodiac, i cili është një vrasës serial i cili po bënte namin rreth viteve 1960. Dhe kjo është një histori e vërtet. Ai telefononte her pas here në komisariatet e policisë, linte shenja të viktimave që ishin po themi karakteristike të tij, një shenjë të tij, por edhe i zbukuronte me disa po themi ornamente pagane, ishte shumë i çuditshëm. Dhe në fakt pikërisht Robert Gray Smith, që është personazhi që luhet nga Jake Gyllenhaal, obsesionohet me të, është një zgjidhës shumë i mirë i problematikave në matematikë dhe në fakt ka lidhje edhe pak me matematikën kjo gjë. Dhe mundohet që të shkoj tek gjurmët e vrasësit serial. Në fakt, kjo është një histori e vërtetë dhe është një ndër çështjet më të pazgjidhura në Shtetet e Bashkuara prej viteve 1960. Dosja është e hapur ende. Nuk dihet se kush fshihet pas Zodiac, ndërsa numri i viktimave mendohet se është diku tek 37 vrasje. Dhe çështja është ende e hapur për drejtësinë nga FBI sot e kësaj dite. Qen ke shumë i errët sot, Edi. Shumë i errët, edhe janë dy performanca që mua më pëlqejnë shumë tek këto filma të Jake.
Do ta zbus pak me pak romant. Oh, edhe ky më pëlqen shumë. Okej, një film tjetër që unë e rekomandoj shumë dhe është romantik, shumë i bukur, është Love and Other Drugs ku Anne Hathaway dhe Jake Gyllenhaal provuan për të gjithë ne që janë çifti më i bukur dhe më i dashur në ekran, me një kimi fantastike, qoftë fizike, qoftë emocionale. Nuk mund ta harroj skenën. Hi, Lisa, edhe i thotë kjo, nuk e ka emrin Lisa, i thotë okay, po nëse unë do t'i thras Lisa çdo ditë, ajo do bëhet kur do mpyet kush ishte Lisa. Dhe ky pas ka pasur një femër të ngjashme me mua. Do, ajo do mendoj se ai ka pasur një femër të ngjashme. Edhe unë është Pearl, kjo duhet ta shikoni këtë film, se është shumë i bukur. Nuk kemi kohë, po ne kemi unë kam përzgjedhur dhe Everest, në fakt që flet për dy grupe që ngjiten Everestin, po fatkeqësisht shumë prej personave ndruan jetë për shkak të problematikave. Ndërkohë janë edhe shumë filma të tjerë të Jake, shumë të suksesshëm, jo domosdoshmërisht këto janë më të mirët, po janë filma shumë interesante. Ne kemi mbërritur në fund të programit për sot, me gjithë premierat dhe me gjithë filmat e Jake, ndërsa ne duhet të shpallim në fakt edhe fituesin e kuicit të javës që po lëm pas. Dhe ishte shprehja I don't wanna forget, I am sorry Dory, but I do. Dhe, nga Nemo dhe përgjigja e sakt është nuk e di emrin e plot të vajzës, por në Instagram ky emri është a.veruari, kështu që me siguri do të na shkruaj vajza në fjalë edhe do të marrë dy bileta për në Cineplex për të parë filmin e saj të preferuar. Kuicin për javën e ardhshme do ta keni për pak minuta në faqen e radios në Instagram. Dhe bashkë do të dëgjojmë javën tjetër të premten. Kalofshi bukur dhe mirë të qofshim.